Vijojmë maratonën e ditës sotme me takimin e fundit pas dy mbledhjeve, gjatave dhe debateve, edhe pse jo ose shumë zjarta. Verifikojmë kuorumin, e kemi kuorumin, mund të rrasësh mediat, mbledhjen e deklaroj të hapur dhe fillojmë pra mbledhjen e fundit për ditën e sotme. Në rendin e ditës kemi seancën ndëgjimore me Ministrin e Shtetit për Ndërtimin dhe Programin e Reformave. Dhe të ftuar në këtë mbledhje kemi zotin Arben Ametaj dhe zonjën Alda Klosi, cilëve ju uroj mirëseardhje në komision. Do doja të jepja fjalën pa humbur kohë zotit Ametaj, pastaj relatorët nuk ka nevojë, do të kalojmë me pjesën e pyetjeve, me rendin e përgjigjeve, diskutimeve për ta mbyllur. Dakord? Dakord. Zoti Ametaj, ndjes për vonesën, por shumë nga kolegët tanë ishin edhe në mbledhje të tjera në komisionet e tjera dhe ne duhet të prisnim për kuorumin. Atëherë fjala për ju. Faleminderit kryetar, faleminderit dhe anëtarëve të komisionit. Unë po fokusohem tek programi i rindërtimit. Projekt buxheti 2022 synon konsolidimin e rimëkëmbjes ekonomike të vendit pas dy fatkeqësive natyrore si tërmeti e 26 nëndorit 2019 dhe pandemia shkaktuar nga COVID-19. Shpenzimet buxhetore për periudhën 2022-2024 do të mbështesin një nivel të lartë investimesh publike duke u përqendruar në procesin e rindërtimit si dhe financimin e projekteve të rëndësishme strategjike. I gjithë procesi i rindërtimit është bazuar në përdorimin e kushteve dhe teknikave që parandalojnë rreziqet e fatkeqësive natyrore në të ardhmen në përputhje me konceptin e pranuar së bashku me donatorët, rindërto më mirë dhe më fort. Sikurse është parashikuar në aktin normativ nr. 9 datë 16/12/2019 për përballimin e pasojave të fatkeqësive natyrore dhe aktet në ligjore të dalë në zbatim të tij, procesi i rindërtimit është proces i integruar. Zhvillimi i përbërë nga 5 programe. Programi i zhvillimit, programi parë, pra, është programi i zhvillimit të objekteve të reja dhe zonave të reja për zhvillim, ku përfshihen zonat e reja për zhvillim, rindërtimi, rikonstruksioni banesave të dëmtuara, rindërtim në të njëjtin trual. Programi dytë është programi i ndërtimit të infrastrukturës publike, ku përfshihen rindërtimi, rikonstruksioni infrastrukturës publike dhe kritike. 3 është programi i krijimit të fondit të banesave, banesat që blien, banesat që dhurohen nga donatorët. Programi 4 është programi granteve të rindërtimit, ku përfshihen grante rindërtimi dhe grante rikonstruksioni për përfitues, pagesa e qiras për familjet e mbetura të pastreja nga fatkeqësia natyrore. Programi 5 është programi i masave të rimëkëmbjes sociale dhe ekonomike. Viti 2020 ka qenë aspektin ekonomik dhe të financave publike një ndër vitet më të vështirë në 3 dekada. Shqipëria përveç tronditjes nga pandemia e COVID-19 që u përhap në të gjithë botën, pak për para saj u godit dhe nga tërmeti. Buxheti i vitit 2020 u planifikua 28 miliard lek. Fondi i rindërtimit është përdorur si pas përcaktimeve të ligjit nr. 88/2019 për buxhetin e vitit 2020 të ndryshuar, dhe në përputhje me parashikimet e aktit normativ nr. 9 data 16/12/2019 për përballimin e pasojave të fatkeqësisë natyrore. Fondi alokuar në buxhet që 28 miliard lek, fondi disbursuar 18.1 miliard lek. Nga ky realizim rreth 17.28 miliard lek janë shpenzimet e qeverisjes vendore dhe 0.62 miliard lek të qeverisjes qendrore. Çfarë duhet të them me këtë? Ne kemi përdorur si njësi zbatimi, duke filluar që nga bërja e projekteve, planeve dhe deri tek prokurimi dhe ndërtimi, njësi zbatuese kanë qenë njësi vendore, ka qenë për bashkinë e Tiranës, bashkia e Tiranës, nësa për bashkitë e tjera, pra për 10 bashkitë e tjera, nga 11 bashki pra të prekura, ka qenë fondi shqiptar i zhvillimit. Për disa
ndërtime ose për disa ndërtime shkollash i është bërë direkt me vendim të Këshillit të Ministrave, dhënia si njësi zbatuese edhe disa bashkive të ndryshme siç është Lezhë, Urbini, Durrësi, Kavaja, Rogozhina, Kamza, pra që janë bërë direkt me vendim qeverie si njësi zbatuese. 9.9 miliard lek ka qenë edhe trashëguar për vitin 2021. Pra, nga cilat rreth 6.523 milion lek, pra miliard, le ta themi, 6.5 miliard, lek janë për projektet qeverisë vendore dhe rreth 3.35 miliard lek janë për projektet e qeverisjes qendrore. Buxheti i vitit 21 ka 28 miliard lek, fondi i rindërtimit është përdorur si pas përcaktimeve të ligjit nr. 137-2020 për buxhetin e vitit 21 të ndryshuar dhe në përputhje me parashikimet e aktit normativ nr. 9 data 16/12/2019 për përballimin e pasojave të fatkeqësisë natyrore për të përballuar kostot e financimit të projekteve të miratuara dhe të pafinancuara në vitin 2020 si dhe projektet e reja në vitin 21. Alokuar deri më sot me vendime të Këshillit të Ministrave janë 25.5 miliard lek. Disbursuar deri më sot janë 21.8 miliard lek. Projektet për të financuar të trashëguara nga viti 2020 siç përmendet dhe më lart janë 9.9 miliard lek. Ndërkohë rreth 18.1 miliard lek janë akorduar për financim të projekteve të reja të vitit 2021 në zbatim të vendimeve përkatëse të Këshillit të Ministrave. Buxheti 2021 është konceptuar për të adresuar pasojat që lanë pas tërmeti dhe pandemia nga njëra anë e për të furnizuar nga ana tjetër politikat e reja në favor të rimëkëmbjes dhe në favor të rikthimit të rritjes ekonomike. Ndërkohë, pra, siç ju referova, përdorimi i fondeve për vitin 2021 është 28 miliard lek. Padyshim, viti 2022 do të jetë gjithashtu jo i zakonshëm në nevojën për rimëkëmbje, qoftë ekonomike, qoftë sociale. Ky vit që vjen do jetë vazhdimi i asaj çfarë kemi nisur për të përmbyllur këtë proces kaq të rëndësishëm për të gjithë palën më njan mbështetjen e drejtë për drejtë të sektorëve kyç, siç e keni parë besoj edhe në komision, që është infrastruktura, shëndetësia, arsimi, bujqësia. Projekt buxheti i vitit 22 afron 20 miliard lek për programin e rindërtimit. Shpenzimet buxhetore për vitin 22 do të mbështeten një nivel të lartë investimesh publike, duke përqendruar në vijim dhe përfundimin e procesit të rindërtimit, si dhe financimin e projekteve të rëndësishme strategjike. Shpenzimet e planifikuara synojnë financimin për përfundimin e programeve të rindërtimit si më poshtë: grante rindërtimi dhe rikonstruksioni, riforcimet e banesave kolektive, përfundimi rindërtimit nga njësitë zbatuese të njësive individuale të banimit dhe banesat kolektive, zhvillimin e zonave të reja përfshi këtu dhe objektet konceptuara brenda këtyre zonave zhvillimore, zhvillimi i infrastrukturës publike dhe kritike brenda zonave të reja, objekte arsimore dhe institucione publike. Ashtu si në vitin 21 dhe në vitin 22, do të ketë përparësi financimi granteve për individet dhe familjet. Projekteve në vazhdim si dhe projekteve të reja të pafinancuara me qëllim përfundimin e procesit të rindërtimit. Ecuria e procesit kam një sër pikash, janë 8 pika pra që dua t'ju jap shpjegime. Akomodimi përkohshëm në dhjetor 2019 ishin mbi 11.000 familje të akomoduara në çadra dhe struktura konteniere apo hotelerie, ndërsa aktualisht janë vetëm 177 familje, të cilat janë dhe përfitues të bonusit të qiras, por për shkak të punës së lidhur me bujqësinë, punimin e tokës apo kujdesin për blegtorinë, vazhdojnë ende të qëndrojnë në çadra apo kontener pranë banesave të tyre, të cilat janë duke u rindërtuar. Pra vetëm 177 familje. Sot janë rreth 15.000 familje që trajtohen me bonus qiraje të paguar nga qeveria shqiptare,
por akomodimin e tyre në kushte normale dhe dinjitoze në shtëpi me qira. Qytetarët do të vijojnë të marrin bonusin e përmueshëm të qiras deri në momentin e hyrjes në banesat e reja të rindërtuara nga shteti dhe falas. Në total, ka pasur mbi 69.000 aplikime, nga të cilat rreth 16.000 aplikime janë bërë vetëm në dhjetor 2020. Aktualisht janë shpallur rreth 49.000 përfitues nga programet e rindërtimit, nga programet e rindërtimit brenda programit total të rindërtimit. Ecuria sipas programeve, grantet e rindërtimit dhe rikonstruksioni janë 15.1 miliard lek, grantet e rikonstruksioni janë 12.2 miliard lek, rreth 37.797 përfitues. Viti 2020, 8.5 miliard lek, janë 28.797 përfitues të granteve të rikonstruksionit, DS1, DS4, disbursuar 6.8 miliard nga 8.5. Viti 2021, janë 3.7 miliard lek, dhe 9.000 përfitues të granteve të rikonstruksionit DS1, DS4, disbursuar 2.5 miliard lek. Është rëndësishme edhe për këdo që është interesuar për si është ndarë disbursimi në 2020 dhe në 2021 edhe për shkak të sensibiliteteve të fushatës elektorale, pra në vitin 2020 8.5 miliard lek, nga të cilat 6.8 janë disbursuar, në vitin 2021 3.7 miliard lek, disbursuar 2.5 miliard lek, pra gjatë këtij viti. Disbursuar 2021 deri tani janë 9.3 miliard lek, 33.502 përfitues. Kam një tabelë të detajuar për përfituesit sipas bashkive. Janë 12.000 në bashkin Durrës, 12.413, jem më korrekt, rreth 6 miliard lek të miratuara, 4 miliard lek të disbursuar ose paguara. Tiranë janë 8.583 përfitues, Vor 1.017, Kamës 1.921, Kavaj 1.204, Rogozhin 517, Lezhë 1.303, Kurbin 2.181, Mirdit 200, Kruj 2.677, Shijak 1.486. Grantet e miratuara, si që referova më sipër, janë 12.289 miliard lek, janë disbursuar 9.3 miliard lek, pra rreth 93 milion dollar. Grantet e rindërtimi janë 2.9 miliard lek, 1.342 përfitues. Viti 2020 janë rreth 0.24 miliard lek, 85 përfitues të granteve të rindërtimit DS4, DS5, pra janë ato grante që jepen direkt atyre që ju është dëmtuar komplet shtëpia për ta ndërtuar vetë, pra kanë pasur zgjedhje për të rindërtuar nga njësitë zbatuese apo për të marrë shumën e alokuar, kanë preferuar shumën e alokuar dhe i është kaluar shuma e alokuar si pas ligjit. Viti 2021 janë 2.66 miliard lek, 791 përfitues të granteve të rindërtimit. Pra, disbursuar në 2021 nga 2.66 miliard lek, janë disbursuar deri tani 1.617 miliard lek. Ambientet e përbashkëta, në total është alokuar fondi në masën 3.2 miliard lek për rikonstruksion e ambienteve të përbashkëta të banesave kolektive. Në vitin 2020 kemi 2 miliard lek, 1.155 banesa kolektive, dhe viti 2021 1.2 miliard lek, 352 banesa kolektive. Riforcimi, që është pjesa tjetër e programit, riforcimi për banesat kolektive, që ne i referohemi si retrofit, pra DS4,
në total bashkive ishte alokuar fondi në masën 0.6 miliard lek për riforcimin e banesave kolektive, të cilat kanë dëmtime në nivel dëmi DS4, pra strukturale, dhe kanë nevoj për ndërhyrje për forcimi në strukturë. Si që referova, për këtë janë angazhuar 3.18 miliard lek dhe janë pra rreth 3.2 dhe janë disbursuar 636 milion lek. Rindërtimi banesave individuale dhe kolektive. Banesat individuale janë 6.7 miliard lek, njësi zbatuse është fondi shqiptar i zhvillimit, në njërën anë janë 1.422 banesa individuale në total, 663 janë të përfunduara, 779 deri në fund të këti viti. Kanë përfunduar në Durrës 209, në Kamëz 115, në Kavaj 41, në Shijak 298. Do të dorëzohen 369 banesa individuale midis datave 20 dhe 26 nëndor, 20-21 është zona e Bubqit 77, Fushkruj 129, Thuman 158, Rogozhin 10. Njësi zbatuse, Bashkia Tiran janë 712 në total, 390 të përfunduara, 322 përfundojnë të gjitha brënda vitit. Pra, edhe Bashkia Tiranës brënda këti vitit mbaron të gjitha njësit individuale. Banesat kolektive janë 8.4 miliard lek, janë lidhur nga fondi shqiptar i zhvillimit 34 kontrata, do të rindërtoj fondi shqiptar i zhvillimit në total 181 palate, ka filluar puna për ndërtimin e 113 palateve, pritet të përfundoj bënda datës 26 nëndor, mbi 400 apartamente. Mund dhe t'ja u detajoj, pra... Jo, mund dhe i lejoni, mund dhe i jepni si informacion ato, të detajuarët. Mbetemi këto... Bashkia Tiran ka 30 banesa kolektive në zonat e reja Pesmaj dhe Kombinat, dhe curia e punimeve është në masën rreth 50%. Ka filluar zbatimi i punimeve për riforcimin e banesave kolektive DS4. Objektet arsimore për vitin 2020-2021 janë 11.6 miliard lek, janë 167 objekte arsimore dhe kanë përfunduar 60 prej tyre. 36 ka përfunduar fondi shqiptar i zhvillimit, 15 ka përfunduar UNDP, 9 ka përfunduar Bashkia e Tiranës, 91 me financim nga buxheti i shtetit, 69 nga donatorët, 7 të tjera në proces financimi. Infrastruktura publike, janë 25 kantier të hapur, 14 ka fondi shqiptar i zhvillimit, 11 Bashkia e Tiranës, plus 8 kantier të tjerë, të cilat pritet të fillojnë në zonën e re për zhvillim të kombinatit. Procesi me donatorët. 50 vende partnere përfshirë donatorët bilateral, multilateral dhe institucionet financiare ndërkombëtare. Në total u angazhuan 1.15 miliard euro në favor të rindërtimit, nga të cilat 295 milion euro grante, 853 milion euro kredi potenciale dhe 3.4 milion euro kanë qenë kontribute në natyrë. Qeveria shqiptare ka përthithur 100% të granteve të donatorve. Janë në proces negociatat për uat e buta me vlerën 150 milion euro, 20 milion euro derdhje në buxhetin e shtetit nga donatorët.
sa kemi filluar dhe diskutimet e detajuara me Bankën Europiane për zhvillim për një 100 milion euro kredit tjetër e cila do përdoret kryesisht për strehim dhe kryesisht për strehim social. Pra, nga kredit ka përfunduar negociatën 90 milion që i qeverisë italiane, ka përfunduar kredia për sektorin e ujit me AFD-n, pra me Agjencinë Franceze të Zhvillimit, dhe kemi filluar me BEIN gjithashtu diskutimet. Sigurisht që kredit janë të varura edhe nga hapësira fiskale që lejon buxheti. Kemi detajimin e më poshtëm të donatorve BE 75 milion euro objekte arsimore, BE 40 milion euro trashëgimia kulturore, Gjermania në përmjet KfW 11 milion euro objekte arsimore, Slovakia 250 mijë euro objekte arsimore, Katari 5 milion euro objekte arsimore, Slovakia 300 mijë euro objekte arsimore, Turqia 45 milion dolar, rindërtimi 524 apartamenteve nga Toki në zonën e Kurbinit në Laç, Emiratet e Bashkuara 70 milion dolar për ndërtimin e rreth 2000 apartamenteve në Durrës që kanë nisur në spital dhe brenda në qytetin e Durrësit, Italia 5 milion euro grant objekte publike dhe arsimore, Austria dhe Liechtenstein 1 milion 50 mijë euro 35 banesa individuale në mirëditë, Zvicra 1.45 milion euro grant e rikonstruksioni DS1, DS3 në formën e pagesave cash në Bashkin, Kurbin dhe Shijak, UN 11.8 milion euro projekte komunitare të akorduara nga Anglia, nga Norvegjia, Finlanda, Danimarka, pra janë, në mos gabojmë, janë 6 shtete që i kanë dhënë UN-it 11.8 milion euro për rindërtimin. Greqia 2.5 milion euro objekt publik, Kroacia 1 milion euro objekt arsimor, Zvicra 7.5 milion euro për projektet ekzistuese të shëndetësisë dhe reduktimin e riskut të fatkeqësive. Sa më lart janë lidhur marrëveshjet përkatëse ndërmjet Këshillit të Ministrave dhe donatorëve. Në procesin e rindërtimit, postërmet janë përfshirë dhe financimi të organizatave jo fitimpruse shqiptare dhe ndërkohë janë nënshkruar dhe marrëveshjet përkatëse me ta si vijon. Fondacioni Firdeus, 9 milion euro rindërtimi banesave në Thuman, Fondacioni Fundjava Ndryshe, 1 milion euro rindërtimi banesave Vaqar, Shoqata Rënj Shqiptare, 1.3 milion euro rindërtim banesa Durrës, Shoqata Jetimet e Ballkanit, 900 mijë euro banesa kolektive Lezhë, Caritas Albania 1.2 milion euro rindërtimi banesave Kurbin dhe Lezhë dhe programi Cash, Fondacioni Bexhet Pacolli 1 milion euro banesa kolektive Thuman, Federata Shqiptare e Futbollit 14.5 milion lek rindërtimi banesave, Shoqata Tifozët Kuq e Zi Shijak 3 milion lek qendra shëndetësore Durrës. Përfshirë dhe angazhimet e organizatave jo fitimpruse shqiptare, në total vlera e granteve të angazhuara dhe konkretizuara me marrëveshje ka pa të shumtë që ju referova. Faleminderit, ky ishte edhe prezantimi im, nëse keni dhe besoj që do keni pyetje, jam në dispozicionin tuaj. Faleminderit për shpjegimet e detajuara. Dhe në fakt është një proces që duhet në bëjë krenarë të gjithve dhe shëmbulli më kumplim plot se si një fatkesi, kriz, fatkesi natyrore, por kriz mund të shëndrojët një mundësi të jashtëzakonshme për zhvillim, duke prezentuar madje jo thjesht akomodimin e atyre që mbetën pas strehe, por duke prezentuar mbi gjitha edhe modele, ndërtimi, zhvillimi modern, do thoja. E hapim për
sesionin e pyetjeve, zoti Rusha i ka kërkuar fjalën. Kush tjetër do mund të kërkoj fjalën, a? Faleminderit zoti kryetar. Natyrisht që ne kemi shprehur solidaritetin me çdo të dëmtuari si nga pikpamja e humbjes të jetës, por edhe dëmë materiale që ka sjellë tërmeti. Gjithashtu kemi shprehur mirënjohjen ndaj të gjithë atyre që kanë kontribuar për të lësuar sa të pak dhimbjen dhe për të ndihmuar në rindërtimin e atyre pronave që u shëmbën apo dëmtuan nga tërmeti. Thënë këtë, në fakt, nuk shoh asgjë për qenë krenar. Ky do duhet të ishte një proces që ka ecurinë e vet në një sektor ku Shqipëria ka mjaftueshme eksperiencë, pasi në çdo vend që shohim ndërtesa që ndërtohen për ditë janë të dukshme, kështu që vonesat në implementim apo përdorimi i fondeve të rindërtimit sipas asaj çfarë do them më poshtë, nuk është që kanë gjë për të ndjerë krenar, kjo gjithmonë sipas nesh. Zoti ministër, besoj ato informacionet do të nepni të shkruar, pasi shumë shifra dhe gjëra u thanë dhe neve na duhet pak kohë për të ndjekur. Por unë do doja të sidhja në vëmendjen tuaj një fakt që nuk ka se si të mos jetë shqetësues për të gjithë qytetarët shqiptarë. Natyrisht nuk kemi asgjë përkundërzi, kemi insistuar shumë herë publikisht që ky proces të ecë me ritme të shpejta, sepse është e tmerrshme të shohësh njerëz që kanë humbur prondën apo kanë prondën dëmtuara, të zvarriten dhe të zvarriten. Çuditërisht, e vetë një periudhë që ka pas e curi të jashtë zakonshme procesin, të marrë në periudhë kohore nga fillimi vitit, ka qenë periudha 1 janar deri fundi prillit. Dhe brenda kësaj ecurie, 25 mars, 25 prill, ka pasaj një shpejtësi të jashtëzakonshme, sidomos në alokimin e fondeve dhe pagesave individuale. Unë e di që është një komisionit i morë që do të merret më në detaj në konkretisht me këtë lloj situate. Por unë do doja që të veçoja 2-3 shifra. Faktin për shembull që transferet e pakushtëzuara të periudhës 25 mars, 25 prill janë 69 milion euro, pra rreth 70 milion euro. Ndërkohë që të planifikuara, dhe këtu nuk ishte asgjë që ishte jashtëzakonshme, po mund të bësh gabim në parashikim, lëvizjet janë të kuptueshme, por në fillim të vitit transferet e pakushtëzuara kanë qenë rreth të parashikuar rreth 67 milion euro. Ndërkohë që u rriten me 69 milion euro. U dyfishuan. Nga i fondi ka përshtypjen që përmendet 18 miliard, në mos gaboj, 15.4 miliard i takojnë kësaj periudhe që unë sapo thash. Dhe këtu shkëlqejn dy qytete, natyrisht dy bashki, Tirana dhe Durrësi. Nga janari deri në 24 mars, transferet e pakushtëzuara për ndërtim në Tiranë kanë qenë 3 miliard lekë. 25 prill, 25 mars, 25 prill, 6 miliard lekë. Po kështu në Durrës, aq më keq në Durrës, nga janari në 25 mars,
rreth 270 milion lek. 25 mars, 25 prill, 1 miliard e 180 milion lek. Shtesat që u bën janë të çuditshme. Çfarë kishte këtu për të mos u parashikuar? Kishte një vit e gjysmë dispozicion. Tirana për shembull, sipas ligjit buxhetit, kishte planifikuar 3.6 miliard lek, ndërkohë që me VKM shtesë ju alokuan 9 miliard lek me një rritje 250%. Durrësi kishte të parashikuar 1.2 miliard lek, me VKM shtesë ju alokuan dhe 1.4 të tjera, rritje 116%. Unë do vazhdoja kështu pa fund, por ju thatë shumë shifra dhe nuk është mbase nevojshme që t'i shkojmë edhe njërë nga fillimi gjithë gjërave. Por qartësisht duket që fondet e alokuara nga tërmeti, një pjesë të dhëna nga donatorët me shumë bujari, janë përdorur në fakt për të bërë vullnetin e zgjedhjeve. Natyrisht kjo dhe në kundërshtim me nenin 91 të kodit zgjedhor, i cili parashikon që 4 muaj për para datës së zgjedhjeve, ndalohet propozimi miratimi nxjerrje akteve ligjore apo nënligjore të cilat parashikojnë dhënje përfitime për kategoritë caktuar. Me këto nuk po themi që pse morën leket njerëzit. Me këto po themi që e dinit tërmetin, e dinit kush ishin dëmtuar, e dinit asetet që ishin dëmtuar. Pse ndodhi pikërisht që pati këto rritje me disa herë janar, mars dhe veçanërisht mars-prill. Zoti Ministër, ndërkohë, unë do doja që të rriqe vëmendjen tuaj edhe për një fakt tjetër. Dhe besoj diçka që dhe ju e dini, sepse aty kemi qenë bashkë. Çfarë fatkeqësia njerëzve, unë besoj që nuk duhet të shfrytzuar për t'ju ashtuar akoma më tepër me vendime të paligjshme qeverisë hallit njerëzve. Për shembull, i referohem bllokut pallatave të Muslim Ketën. Me një akt ekspertimi, në fillim rezultoi që pallatet kishin dëmtime jo strukturore, pra që mund banoheshin. Më vonë, pas një viti e gjysmë, rezultoi që ato pallatet duheshin shëmbur. Ju e dini që akoma ato njerëz vazhdojnë të jetojnë aty. Pra në qoftë se rrezikojnë kaq shumë jetën e atyre banorëve, se janë lënë 2 vjetë, po e se 2 vjetë, tjetojnë. Dhe letë themi që kjo është bërë për të mirë në tyre, për efekt sigurie, po e pranojmë për një moment. Të gjithë ata banor i kanë shtëpitë tyre me certifikata pronësie. Kanë derë dhe tokë me certifikata pronësie. Zgjidhja që ju është propozuar është që ti shëmën pallatet, ata të zhvendosin diku tjetër, aty të ndërtohen pallatet reja për të futë kë, për strehu kë, dhe pse duhet bërë kjo punë? Për një moment le të themi që duhen prish pallatet. Ka mjaftueshëm eksperiencë në Shqipëri si trajtohet dikush që i e pronën për ndërtim. Çfarë kam ata njerëz që më trajtohen në po atë formë? Ata aty janë rritë, aty kanë investuar, dhe pse të mos jenë po aty? Me shtëpia të reja, në qoftë është nevojshme, sepse parat, si taksa paguese shqiptarë, si donatorët, i kanë dhënë për të mirën atyre.
Dhe zgjidhja është nga aty të zhvendosen tek bregu lumit, tek zona 8 maj. Për çfarë arsye? Njësia 8, zona 5 maj. Për çfarë arsye? Do shohim ca shtëpi të tjera aty, të cilat nuk janë dëmtuara nga tërmeti. Ata do ikin, nuk e di se ku, për të ardhë këta tjerët që nuk duan të levizin, po dhe qofë se duan të levizin, ka mundësi që të strahon po aty të palat të reja. Diçka që se ka prish tërmeti, një fatkeqisje që se ka sjell tërmeti, nuk kemi pse ju ashtojmë ne njerëzve. Dhe zoti ministër, me qenë se ju jeni ministri përgjegjës për ndërtimin, do doja që të ndikonit apo të ndërmernit aktet nevojshme ligjore që ajo kontrata tip që u propozohet këtyre shkretëve që do duhet dorëzojnë shtëpia për të marrë dikur në një të ardhme diçka që akoma nuk e dinë të jetë sipas legjislacionit shqiptar. Unë po ju them në çdo kontroll gjyqësor nga ai më i thjeshti deri te kushtetuesi, ajo është një kontratë që është totalisht e paligjshme. Kur dikush t'i jep pronën për të bërë diçka, për të marrë diçka në këmbim, ti nuk mund t'i thuash që më beso mua se do të marrësh diçka, se kur, si dhe çfarë do ta them pak më vonë. Askush nga ne nuk e bën këtë me pronën e vet. Asnjë nga pronarët e tokës që bën një kontratë me një privat, nuk e ka këtë lloj kontrate. Të marri Bashkia e Tiranës, apo qoftë qeveria, një kontratë që depozitohet në Bashkinë e Tiranës për të marrë leje ndërtimi nga dy privat, ta aplikoj atë. Për të mos thënë që detyrohen njerëzit që të firmosin paligjshmëria të tipit që heqim dorë nga e drejta për kompensim. Për të thashë, zotë kryetar, që në gjykimin tonë nuk ka asgjë për qenë krenar. Ajo çfarë ka ndodhë, ka ndodhë, por jemi akoma në kohë që atyre njerëzve që tërmeti nuk u solli fatkeqësi, ne vetë po sugjerojmë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Rushaj, po ka koleg tjetër deputet që ka pyetje? Nuk ka. Fjale për ju. Faleminderit, zoti Rushaj. Dua që patjetër ta furnizoj të gjithë diskutimin tim me fakte dhe shifra se kam tentuar shumicën e kohës e kam arritur që ta mbaj unë në gojën time të paktën ta mbaj rindërtimin jashtë debatit politik. Edhe për arsye se është një fatkeqësi shumë e madhe që shumë kush humbi dhe të dashur të familjes edhe një pjesë shumë e madhe e 11 banorëve të 11 bashkive psuan dëmet direkte apo indirekte. Kështu që sigurisht do t'ju sugjeroja profesionalisht që të bëni një dallim të qartë midis fondeve të alokuara dhe fondeve të disbursuara. Dhe jo pa qëllime theksova, unë e di që ju keni kërkuar shumë komisione edhe kërkoni edhe në për komisione se kë ke pas shok në, ose shoqe, kur ke qenë student. Po, mirë bëni se aty i keni të dhënat. Po, ato janë antikushtetuese se të duash, po s'ka gjë do t'i furnizojmë. Por, përsa i përket shifrave, dua që t'jem jashtëzakonisht shumë i sakt, edhe po ju them që në vitin 2020, ne kemi alokuar, gati do t'a gjej këtu tashi, diku ke 9.6 miliard lek. Dhe, ja, më falni. Pra, ecuria e programeve. Grantë e rindërtimi dhe rekonstruksioni janë
në total 15.1 miliard lek. Ma do t'ju lutesha që të më ndiqni me vëmendje. Në vitin 21, në vitin 20, pra 2020, në bazë të vendimeve të qeverisë janë alokuar 8.5 miliard lek. 2020. Okay. Pra, çfarë ndodh? KSHR-ja, që është Komiteti Shtetëror i Ndërtimit, në bazë të furnizimit me kërkesa të dokumentuara nga njësitë vendore, të cilat kanë bërë vlerësimin e tyre me inxhinier të pavarur dhe pastaj veton profesionale e ka vendosur Instituti i Ndërtimit, kanë bërë vlerësimin se sa është dëmi. Se që ditën një, duke pasur parasysh që është do jetë një proces i vështirë i pa prekur asnjëherë, i pa prekur asnjëherë, nuk ka pasur asnjë lloj shoqëri Zotit, më duhet ta them, trashëgimie të një gjëje të kësaj natyre në këto 30 vite, dhe e krijuam procedurën nga e para. Më ndjeni dhe besoni për këtë që ka qenë një mundim 4 mujorsh i 24 orësh në 7 ditë për të vendosur të gjithë procedurën në një linjë që pastaj një numër i madh institucionesh të rreshtoheshin në këtë procedurë ligjore dhe të bënin njëkohësisht me përpikmëri të thellë ligjore ato që duhet të bënin, që nga vlerësimi, që nga aplikimi qytetar dhe deri te vlerësimi projektet, pastaj qeveria të bënte aprovimin e projekteve, alokimin e parave, t'ia kalonte njësive zbatuese dhe të njësitë zbatuese të vazhdonin të bënin projektet dhe të bënin prokurime dhe ndërtimin. Dhe ju e dini, ju keni shumë eksperiencë në apo një ori në këto fusha. Ndërtimi zgjat me 2-3 vjet në teren, le më pasaj projektimi. Dhe jemi duke folur për procedura shtetërore. Unë ju referova procedurave private që vazhdojmë nga 3 vjet. Le më pasaj procedurat shtetërore që praktikisht janë detyruar të ecin një trajektore komplet tjetër, edhe më mirë kështu, që me që unë nuk i kërkoj askujt të krenohet, edhe vetë nuk e di ndonjëherë nëse do krenohem apo jo, po që brenda vetes kam besuar dhe besoj që është procesi më i shpejt i një investimi publik në krahasim me çdo lloj projekti tjetër dhe çdo lloj programi tjetër. Edhe jam gati madje edhe detajoj këtë. Pra viti 2020 janë 8.5 miliard lek nga grantet dhe janë disbursuar 6.8 miliard lek. Tani ushtrimi është fare i thjeshtë. E para do t'ju sugjeroja gjithashtu profesionalisht që të kur shikoni disbursimet, t'i dalloni programet, se janë disa programe kur i kalojnë bashkive. Janë disa programe. Programi granteve që shkojnë ke qytetarët është një kursi, po ka programe të tjera që ju shkojnë bashkive, edhe sigurisht që për arsye politike nuk ju ndaloj dot askënd, jo ju, po askënd t'i përdori, por ama kur shkojmë aty tek Thesari dhe kur shkojmë aty tek rënja e vërtet ligjore financiare gjithë, duhet t'i dalojmë programe dhe shumë e rëndësishme. Dhe unë këtë debat mund të bëj pa fundësisht me shifra reale, me orë, po deshe, jo me ditë dhe me shuma. Pra janë 8.5 miliard në vitin 2020, në bazë të gjithë proceseve që bëjmë bashkit dhe që vinë në KSHR dhe në këshillë të ministrave. Dhe janë disbursuar nga këto 8.5, 6.8 miliard. 6.8 miliard. Në vitin 2020, tashti, bashkit i marin, parat, bëjmë procesin e verifikimit, se parat nuk jepen nga Thesari në dorë. Bashkit janë detyruar dhe bëjmë proces verifikimi të dosjes. Dosja që ditën një kam thënë dhe është vendosur dhe në ligjë. Dosja është ligjore, financiare dhe ri atje. Do ri atje të rjetën. Të rjetën arkiv do ri. Pra, çdo njeri mund t'i kthehet dosjeve dhe thotë Alta Shofçik dosjen, si e ka bërë inxhinieri pa varur vlerësimin, po Instituti i Ndërtimit si e ka bërë vetimin, shumë e rëndësishme edhe mban përgjegjësi ligjore çdo njësi zbatuese dhe kryetarët e bashkive. Nuk diskutohet. Pra, ajo që thoni ju, mund të bëja debatin ndryshe, po
në respekt të fjalës tuaj, po ju them që nuk është e vërtet, se në vitin 21 janë 3.7 miliarda alokuara, dësë 1, dësë 4. Disbursuar janë 2.5 miliard. 2.5 miliard. Dhe po ju them që nga marsi, që nga një marsi, deri mbas zgjedhjeve, KSHR-ja nuk është mbledhur asnjëherë. Aty i keni raportet. Mund ta kërkoni në komisionin e Timor. Unë do vi në komisionin e Timor, në të gjitha komisionet tuaja do vi. Me shumë qejf. Me shumë qejf. Do vi dhe do ju jap informacion ligjor të detajuar. Po. Do vi. Do sjell edhe regjistrime të diskutimeve të shumë nga ne në për territor për banesat të ndryshme. Tani, kjo të regon që këtu s'ka pasur absolutisht asnjë qëllimshmëri, për kundrazi, po t'i referohesh fakteve këtu, në vitin 2020 kemi alokuar më shumë grante se sa në 2021. Procesi i disbursimit është proces ligjor, është proces ligjor, do bësh dosje gati, do verifikohet dosja, pa të marrësh parat në llogari. Pa të marrësh parat në llogari. Dhe këto sigurisht janë në raport me mundësin e buxhetit të shtetit dhe të likuiditeteve nga mbrapa. Këtë do t'ja vënë dispozicion edhe zyrtarisht, po deshët edhe me vendime KSHR-je në komisionet timor, po edhe këtu. Edhe këtu po deshët, vi nesër në mëngjes, ju jap vendimet e KSHR-s dhe në qofse ka një vendim në mos gabohem Alda nga 1 marsi në deri pas zgjedhjeve, ne nuk kemi bër nga fundi marsi deri në pra ta korrigjoj ndjes e tërheq nga fundi marsi deri në pas zgjedhjeve ne nuk kemi bër asnjë KSHR. Asnjë komision shtetëror të rindërtimit. Ju referuat dy ndërtimeve në mos gabohem apo s'është kështu. Në fjalën tuaj, një që ishte tek njësia numër 4 dhe një ke njësia numër 8 në mos gabohem apo s'është kështu. Te njësia numër 8, që kam qenë vetë, tek po, tani, unë i kam shkelur vetë dhe ju e dini mirë këtë gjë, madje kam takuar shumë familje nga ato, jo njëherë, po disa herë, tek njësia numër 8, palateve që i referojni, kanë një vlerësim të dëmit nga të vetuar nga institutin ndërtimit. Dhe beso, më falë, po flasë për njësi numër 8, se ju referuat e njësit numër 8 një moment. Ju referuat në fjallën tua e njësis numër 8. Do t'i referuam të dyjave. Do vi atje. Në kjo se do lëndë një pa përgjigjur, do më rikujtoni që të përgjigjen prapë. Pra, ka vlerësime nga inxhinierët edhe as unë, as ti, as kushdo tjetër, s'duhet të futet tek vlerësimet e inxhinierëve edhe te vetimi i institutit të ndërtimit. Aty ku mund të ketë dyshime, edhe dyshimet si ndalojmë do të askujt, realisht unë do t'i shtyja, do t'i lutesh, do t'i kërkoja, që ta denonconi në organet e prokurorisë, në qoftë se ka për një pallat që nuk është DS4 sipas mendimit tuaj, por apo të kujdo qytetari, po është DS2, edhe u prishka edhe pa qenë në gjendje për të prishur apo në grad për të prishur. Qoftë ka raste të tilla, dhe ju i dini, do t'ju lutesha në mirëkuptim të dyshimit të çdo kujt që ti depozitoni pranë institucioneve përkatëse, prokurorisë në rastin konkret. Dhe aty qoftë ministri i rindërtimit, qoftë kryeministri, qoftë kryetari bashkisë, qoftë njësia zbatuese, nuk hyn dot. Nuk marrim ne përsi për të gjykojmë që kjo me sy, që kjo ndërtesë më ka ndodhur mua në Durrës, më ka ndodhur. Ku më erdhën qytetarët, më thanë, ministër, juve doni të na erëzoni këtë pallatin, bashkia ka marrë vendim të erëzojë. Është gabim, i thash, fal, keni të drejtë me ligj të merrni një grup inxhinierësh të pavarur, ligji akti normativ nr. 9 ja u jep të drejtë që në qoftë se s'vini dakord me vlerësimin që është bërë nga njësia vendore nëpërmjet inxhinierëve të pavarur dhe pasaj vetimit që bën Instituti Ndërtimit, ligji ju thotë, ju lexova nenin, që ju mund të merrni vet. E morën, ju doli e njëjta.
Pra unë nuk do guxoja kur ti thoshe shiko, unë e shoh se më thoshin me të drejtë. Shikon ti ndonjë dëm këtu? Doli inxhinierët që than ka dëmtime strukturore të thella që sri do të në këmbë. Unë zëmerja do të kur iniciativën ti thoshe dikujt kjo është ose kjo s'është, sepse është për te profesionin tim, po s'kam edhe këtë tagër, nuk diskutohet. Dhe tek njësia numër 4, unë i kam mbledhur vetë banorët edhe për shkak se punova gjatë fushatës atje, dhe praktikisht aty është vendosur që pallati i pallatet do ndërtohen aty ku janë, do rëzohen ato për shkak se janë DS4 në mos gabohem, a DS5, e mbaj mend, është rast që unë jam referuar Bashkisë Tiranës të më tregonte vlerësimin, dhe banorët do të banojnë atje, po edhe sikur të banojnë ke 5 maj, 5 maj është një qendër e re e Tiranës, është bërë, po bëhet, më falë që përdor këto fjalë në komision, po bëhet fantastike, po bëhet një qendër e re e Tiranës, nuk ka asgjë të keqe për të shkuar nga aty tek 5 maj, madje infrastruktura është moderne, është 400 metra larg bulevardit të ri, ndërtimi është build back better, kështu që nuk shoh asgjë të keqe, dhe mos harroni, unë e kuptoj shumë mirë, unë jam në pozicionin tim, po edhe si njeri jam në anën e qytetarëve. Jam munduar brenda vetes time në raport pasaj me atë që thot pozita ose perceptimi. S'kam punë me atë, un kam punë me të qenit i mandatuar për të ndjekur procesin dhe monitoruar procesin, po edhe si njeri dhe jam në anën e qytetarëve. Dhe në anën e qytetarëve un nuk shkoj aty të marr përsipër t'ju tregoj çfarë për të rrëzuar apo për të mos rrëzuar, apo t'i them jo, ju do rini këtu, nuk do ikni. Ka plane të detyruara vendore që vendosin ku ndërtohet, ku s'ndërtohet. Dhe janë autoritetet e caktuara me ligj që e vendosin atë. Dhe 5 maj, më besoni, do jetë një nga lagjet më të mira të kryeqytetit. Dhe mos harroni dhe një gjë, është e drejtë e qytetarëve, madje edhe imja kur jam në anë të tyre në çdo ditë të jetës time, që të ankohen. Është detyra e tyre, është e drejta e tyre, është përgjegjshmëri familjare që të ankohen. Kur kanë të drejtë, ne kemi fatmirësisht, po ja u them, ankesat nga rindërtimi kanë qenë minimale në platformën e bashkëqeverisjes. Nuk e them fare as për t'ju ngacmuar, as për cinizëm, as për asnjë gjë, po ja u them që ndiqen në mënyrë të përditshme nga ne, në mënyrë që të presojmë gjitha njësitë vendore që t'i përgjigjen, që nga marrja e bonusit të qirave dhe deri tek ndërtimi apo marrja e grantit. Dhe është një program specifik, është falas, është komplet social. Pra, janë banese falas. As në Turqi nuk jepen falas, shikojeni, as në Itali nuk jepen falas. Dhe ne nuk jemi vendi as i G7-s, as i G20-s, as i G50-s. Si jemi ne? E me gjitha të, kemi vendosur që të bëjmë këtë instrument, program social, se e kuptojmë shumë mirë vështirësinë. Mund të ishte edhe një, siç na u sugjerua dikur nga e djata, ju s'keni qenë pjesë e atij grupi parlamentar, jepi një kredi. Kujt i japim kredi? Kam qenë prezent vetë kur kam pa një familje dhe s'dua të bëj fare politikë, më besoni me këtë gjë. Një familje me dy fëmijë të sëmurë, çka kredi e do merrin ata? Do i lindim atje tërkohës jashtë, kur morën shpinë qanë nga gëzimi. Se kam thënë ndonjëherë këtë në parlament për të marrë pikë politike. Asnjëherë. Po e kam tregu me ju, edhe miqësisht biles. Si jemi jashtë kamera, se janë komisionet hetimore. Nuk po bëj gjë për kamera. Janë komisionet hetimore që po bëjnë ato që po bëjnë. Ktu jam me ju, si edhe antar parlamentit, po edhe antar qeverisë nëse doni, po ja u them me shumë sinqeritet dhe drejt për drejt që praktikisht rindërtimi po i jep përgjigje edhe problemeve të strehimit. Dhe në planet e detyruarve vendore, më duhet ta them që edhe ata që janë të palegalizuar marrin 100% të metrave katror. Dhe kam këtu edhe 5 majt. U ngritën dhe po të shikoje në të drejtë tyre që ngriheshin, ishte, unë kam marrë raport detajuar, donit ja u lexojt, ju marrë kohën, ja u marrë. Kam marrë raport detajuar nga Bashkia e Tiranës se ku qëndrojnë ankeset e njerëzve. Dhe do t'ja u jap dhe këtë nëse do ta dëshironi ta merrni. Shikoja në një televizion
Liza Marku përfituese. E them këtë se si jemi në media, prandaj e them. Jo, jemi online. Online jemi, po si jemi live. Jemi në, live, në media. Live, live, jo pra live. Si jemi, nuk jemi. Ta kanë marrë kon komisionet e timore kryetar. Bashkëshortja e Ndrec Markut dhe nëna e Viktorit dhe Mirash Markut do t'i lexojnë në parlamentun këto. Përfitues me VKM 533 2921 për 356 metra katror. Do marri 356 metra katror prap. Prap do marri 356 metra katror. Laureta Nikoli, jo përfituese, e bia e gjin Nikolit, e legalizuar si përfaqe 131.8 metra, ndërtes si përfaqe 131.8 metra njësi banimi, përfituese, është bërë përfituese, si pas VKM-s 533 dhe ajo, 100%. Ankohet, sigurisht është drejta e çdo qytetari të ankohet. Anila Gaxhenji, përfituese, bashortja e të ndjerit Gjevair Gaxhenji, 278 metra ndërtes, e ka në proces legalizimin. Dhe po ja u them që kur është diskutuar me shumë vëmendje ndaj këtyre njerëzve. Në proces legalizimi, i bide që mos merrte metra katror. Mos përfitonte. Pra, ma lejoni ta mbaroj se unë s'ju ndër preva. Domethënë, unë kam rekorde shumë interesante në këtë komision, kur debatojmë. Kështu që shumë të mira apo shumë dhe jo të mira se unë s'ja ndërpres askujt fjalën. Edhe ajo është përfituese, imagjino sikur mos sa kishin futur në vendim qeverie, gjithë këtë kategori do ishin sot pa shtëpi. Pra janë të gjithë të shërbyer dhe jam shumë i lumtur që janë të shërbyer. Shumë kush mund të thoshte po mirë, këta na kanë zënë ne na kanë zënë neve pronat. Si i shpërbleni? E menduam si program social dhe program strehimi. Pra të gjitha këto janë element të jetë të rëndësishëm që kanë të bëjnë me vëmendjen e kësaj majorance ndaj gjithë këtyre qytetarëve. Dhe në çdo debat që bëjmë, dua ta them, janë falas, nuk e bën Turqia këtë. Është vend më i fuqishëm se ne dhe më i madh se ne, ekonomikisht edhe si të doni. Se bën dot Italia këtë, se ka bërë dot, se di pse s'e ka bërë. Kanë gjykuar që s'duhet bërë, ne kemi gjykuar që duhet bërë. Ne kemi gjykuar që duhet bërë. Pra, ajo që them është që dua që ti referohemi fakteve konkretisht. Dhe dua të ndajmë qëndrimin ton politik për një qasje si që kemi bërë ne, atë tek shpejtësia i nderuar, unë mendoj që ky është procesi më i shpejt që kemi bërë ne. Ky është procesi më i shpejt në krahasim me çdo lloj investimi publik. Nuk ka investim publik që të mbarojë në krye si me një numrit madh banesash dhe jo vetëm shkollash etj. Që të mbarojë në krye të 3 viteve. Në krye të 3 viteve, këtu s'do ketë më gjurmë tërmeti. Sot po kalojnë 10 vite në Aquila edhe në shumë vende të tjera dhe janë njerëzit në kontener dhe në përçatra. Pra, duhet të jem në respekt të qëndrimit tuaj, duhet të jem shumë i detajuar në çka ju jap edhe shumë korrekt në çka ju jap. Së fundmi do ta mbyll përgjigjen ndaj jush, po lash gjë do të lutem të më thoni që t'ju kthem, më besoni që unë jam krenar për këtë që ka bërë majoranca. Edhe jam shumë krenar edhe s'është fare politike, është njerëzore. Është njerëzore. Ne njerëzit nga njerë na perceptojnë në mënyra nga më të ndryshmet, nga me mira deri tek me keqja. Rindërtimi do ngelet ndjes, do ngelet për ne të gjithë edhe për ju, që jeni në opozit. Do ngelet një nga proceset më të shpejta, më njerëzore, më le të themi transparente nëse doni, transparente nëse doni. Dini se sa kompani kanë marrë pjesë apo jo? 400 kompani. 400 kompani, 400 kompani. Dini çmimin e njësive individuale apo jo? Çmimin e njësive individuale do t'ju lutesha. Pyetini të gjithë kontraktorët. Pyetini të gjithë kontraktorët. Çmimi është kur bëhet debat në parlament, ishte shumë interesante. Për shkollat. Dhe keni të drejtë ta bëni, edhe sikur mos kishit të drejtë do ta bëni, por në këtë rast keni të drejtë ta bëni. Të thoni, ore po mirë, çmimi midis asaj që ndërton Komisioni UN-i dhe ajo që ndërtoni ju.
Ka diferencë. Na thatë që e keni më të lartë. Mund të thoni më, nuk ju ndalojmë dot. Po e vërteta është ndryshe. E vërteta është që UN-i e ka 66.000 lek metrin katror. Ne e kemi rreth 45 dhe në 27.000 lek metrin katror. Pra, po ta futim në debat politik, ne mund të themi, ju si doni njerëzit, ne i duam. Jo me jo, faktet, shifrat, tregojnë që jo që ne i duam, po nuk kemi në garë për këtë, se asë se mohoj fare që edhe ju i doni, po sigurisht që kur vjen puna për t'i shërbyer, ne mendojmë që i shërbejmë më mirë, më shpejt, edhe në mënyrë më transparente. Pasaj, ky është debat që vendos vota. Nuk e vendosim ne në këtë komision, ne mund të hedhim e të presim sa të duash. Po ja, ky është një fakt. Ky është një fakt. 27.000 lekësh deri në 29.000 lekësh metri katror i njësisë individuale. E kuptoni? 290.000 lekë të vjetra. Është metri i njësisë individuale të shtëpisë model. 290.000 lekë. Kushdo qoftë nga ju mund të dalit të pyesi për t'ju referuar. Po e dini se sa janë metrat katror të shtëpive? Nuk shkojnë kurrë as në Tiranë, në mos gabojmë të më korrigjoj këshilltarja. 35 dhe në 36.000 lek. 35 dhe në 36.000 lek. 32 është jashtë Tirane. Apo nuk është shu. 32.000 lek. Pra, që t'ja them qytetarëve, 320 dolar metri katror. I keni parë shpit. Shpit janë shëmbull. Janë si rezidenca. Edhe tek 5 maj që është 400 metra larg bulevardit. Edhe infrastruktura është qik më e ngarkuar. Është 350.000 lek. Pra metri katror. Dua që t'i ndaj me ju këto më tepër që ta vendosim debatin e shifrave në korrektes që meriton, pastaj sigurisht qëndrimet politike janë qëndrimet politike. Kur të bëj qëndrim politik, unë asnjëherë nuk do dal nga kursia e shifrave dhe e fakteve dhe transparencës, po sigurisht do respektoj edhe në një qëndrim që është ndryshe. Nëse lash gjë, zoti Rushaj më thuaj që ti referohem sërish. Zoti Rushaj. Zoti Ministër, unë përpoqja në respekt të atyre që janë dëmtuar, kanë vuajtur, kanë plak akoma, që ta bëj debatin jashtë politikës. Tash u mundova ta mbështes në shifra dhe fakte dhe me qira lafi. Burimi që ne unë citova është Ministria Financave, Ministria Ndërtimit dhe Tretore Zyrtare. Dhe vëkëmon që unë citova që janë shtesë që janë transferet dhe pak ushtëzuar nga ndërtimi për bashkit nga në periudhën para zgjedhore i takojnë VKM-ve të datës 25 mars, 31 mars, 14 prill. Po duash gjë dërgojmë, të shikoni, mund të ketë gabime, por nuk e besoj, sepse janë në faqe zyrtare që kënë publikuar. Tani, në asnjë fjalë timen, nuk thash që ju, unë, apo dikush tjetër, duhet ketë guximin që të vendos me sy apo në shtesë të asaj çfarë vendosin organet përkatëse, nëse diçka do të shëmbet, do të ri, apo të tjera gjërëm. Rasti që ju referova, është në fakt ju tek 5 maj, është tek Mustim Keta të 4 të njësia 4, dhe është rasti kur ka pas një vlerësim, vlerësimi parë nga Institutin Ndërtimit, ka thonë që struktura nuk ka dëmtime strukturore palatin, dhe pastaj ka vendosur prishjen mas një vitje gjysëm. Unë prapë nuk marë guximin të them që duhet prish apo s'duhet prish. Sepse si ju, asë unë kam ekspert e fushës, dhe ka tjerë që majmë përgjësi kur e vendosin një gjë. Qëfar unë thash është, e para në qofë se është duhet prish pse janë lënë ata të jetojnë aty dhe aty jetojnë akoma. E dyta, nëse do të prishet, ju më konfirmuat sot që nëse do të prishet, ata banorë do të jenë po aty, apo jo. Sepse i kanë blerë shtëpijat, i kanë me certifikata pronësie, kanë blerë tokën, dhe me qenë se dikush
do të ndërtojë aty, në këtë rast shteti, ata do të marrin eksaktësisht njëta gjëra që u takojnë të marrin si çdo merti çdo pronar toke. Pronar toke, pronar toke në sensin pronar i pasurisë paluqme, se mund të jetë tokë, ndërtesë, po si çdo pronar i një pasurie paluqme që bën kontrat me një investitor që do të ndërtoj aty ku ndodhet pasurie i paluqme. Kuptova që ju thatë që ato do rinë aty. Pastaj nëse është më mirë tek 5 maj apo jo, kjo është histori tjetër, por unë po të them cili është qëndrimi tyre. Qëndrimi tyre është të trajtohen njësoj si çdo kush që ka pasurit paluqme sot, dhe nuk duan të largohen nga i vend. Dhe po ja them këtë, dyshimet e tyre janë që në qoftë se do të largohen, do të largohen për interesat e biznesit. Fakti që ju thoni që ata do të rrinë aty, besoj që do të jetë një lajm i mirë për atë blok pallatësh. Ndërsa tek njësia 8 5 maj, nuk kam asnjë rast që të paktën ketë ardhmën intime që të ketë çështje prish dëmtime të strukturës, përkundrazi, të gjithë janë shtëpia 2 katëshe, 3 katëshe, 1 katëshe, të cilët nuk kanë asnjë dëmtim nga tërmeti. Pyetja tyre është pse duhet të prishen ato shtëpia për të sjellë, për ndërtuar ca pallate kryesisht për ndërtimin. Sepse në qoftë se prishja do të bëhet jo për efektin e ndërtimit, siç ata janë njoftuar, atëherë unë nuk besoj që kjo i takon këtij diskutimi apo jo. Dhe e fundit, ajo çfarë nuk u përgjigjet, po po e ripërsëris prap. Ato persona që ju thatë që kanë përfituar, besoj që duhet ta kenë emrin tek një vëkëm, tek një vendim qeverisë që ka dalë që mund të përfitojnë, kështu. Asnjë nga ata, të pak në ta që unë kam takuar dhe nuk jam pak, asnjë nga ata. Ata që përmendët, besoj që nuk, me që nuk janë, nuk po transmetojnë live si shtoni ju, nuk bëtë mirë që i përmendët, disa nga tonë i njofë, pjesa më e madhe tyre janë votues dhe simpatizant Partisë Demokratike. Ankohet si që ankohen edhe socialist. Aty nuk ka shumë, pjesa më e madhe në fakt, një pjesë e konsiderueshme janë votues Partisë Demokratike. Por çfarë kërkojnë ato është që të trajtohen siç trajtohet çdo person që ka një aset që e ka prej disa edhe prej 30 vitesh, disa prej 20 vitesh. Dhe thash, ajo kontrata, apo ajo copë letre që i është dhënë në dorë si garanci për të firmos, nuk ka asnjë standard. Asnjë standard që të plotësoj që njëri arsyeshëm do ta firmosë. Ju shikojnë vetë, në qofë se ju do kishit një pronë tuajën dhe jep një përndërtim, do të firmos një atë kontrat? Kontrata është premtim që dikur do të marrësh një sasi caktuar është metra katror. Cili pronar toke, apo cili pronar i pasuris, paluqme, nuk ka rëndësi qëfar pranon këto terma. Në qofë se do të marrë, do më thuash ku do marrë, qëfar do të bëhet një herë, ku do të marrë, kur do të marrë, si do të marrë. Dhe kjo është diçka që në fakt ju takon juve ta trajtoni, sepse është një kontrat tip e miratuar me një vendim kështetë ministrave në Mosgaboj, dhe që në gjykimin tim nuk plëcon asë një standart, nuk do kalonte asë një standart të inshqyrtimi gjithësorë. Fjala për ju, zotë Ahmetaj. Faleminderit. E para dhe e rëndësishme në atë që po diskutojmë bashk është që ju referuat ndoshta e te kaluat pa dashje, ndoshta
tek pallati në mos gabojmë është numri në pallatin numër 4 Myslim Keta. Jam shumë e kam shkelur dhe ju e dini që e kam shkelur se edhe ju e keni shkel, po. Po. Dhe ju e dini që un kam bërë një dëgjes publike me banorët. Okej. Okay. Ju referuat vetëm një vlerësimi të institutit të ndërtimit. Pra të parit, po jo të dytit. Që është bërë me kërkesën e banorëve. Pra banorët s'kan qenë dakord dhe instituti ka bërë një vlerësim të ri. Pra aty ka një vlerësim i cili nuk ja ta mbaroj. Do më lejoni. Aty ka një vlerësim të i cili referohet prishjes, nuk prish dot asnjë njësi statuse një pallat jashtë një zone të detyruar, pra jashtë një plani të detyruar vendor. Çdo godin që është e padëmtuar nga tërmeti prishet vetëm brenda planit detyruar vendor i cili kalon me vendim qeverie dhe të gjithë banorët që kanë metra katror specifik, ata që pra janë në godinat të padëmtuar nga tërmeti, marrin 100% të asaj që kanë. Pra, në qoftë se ka një pallat i cili është i padëmtuar nga tërmeti, por është brenda dhe ka shumë pak raste, vora ndoshta, dhe janë brenda një zone një plani detyruar vendor, ata shpronsohen me shkëmbim dhe në qoftë se kanë 100 metra, marrin 100 metra. Në qoftë se kanë 200 metra, marrin 200 metra. Kjo ndërsa për të gjitha ato pallate që kanë një vlerësim për DS4 ose DS5, pra që do të thotë për rrëzim, për shembje dhe rindërtim, është njësia vendore në bazë të planit detyruar vendor që vendos ku do t'i rindërtoj. Do t'i rindërtoj aty apo do t'i rindërtoj diku tjetër? Dhe kur vendos t'i ndërtoj aty apo diku tjetër, qytetarët marrin jo më sa kanë pas. Mund të jenë një familje me 4 veta ka pasur 60, ka pasur 60 metra në bazë të aktit normativ, një familje me 4 qytetar shkon edhe 125 metra katror, pra mbi 100 metra katror. Mund të ketë që dikush është 2 veta, ka pasur 100 metra, ligji thotë do marrësh 65 metra. Pra, pse se praktikisht shteti ka marrë të drejtën jo të kompensoj, pra i ka dhënë vetes detyrën, ta themi më qartë, shteti, që jo të kompensoj ty kur të është prishur shtëpia nga tërmeti, jo të kompensoj, po të afroj stre në bazë të frymëve, dhe këtë ka vendosur akti normativ. Kështu që do duhet të mos i ngatrojmë kontratat komerciale me planet e dyruar vendore apo me grupimet që përfitojnë nga akti normativ, po që ju është dëmtuar shtëpia. Nuk ka VKM me emra. Ska asnjë VKM me emra. Praktikisht ata kanë një sistem vlerësimi i cili është ligjor, që janë vlerësuar me DS1, DS2, DS3, DS4, DS5 dhe kanë dalë përfitues pas vlerësimit dhe kanë marrë edhe letrën edhe konfirmimin e përfituesit. Konfirmimi i përfituesit është kontratë paraprake me shtetin dhe pastaj aktivizohet kur ti je DS1, merë ato para që ka vendosur njësia vendore të japi si grant, mund të jetë 400.000 lek, 500.000 lek të vjetra, por po edhe DS3 shkon deri në 500.000 të reja. Pra, apo kur je DS4 shkon gjithë vlera e shtëpisë. Pra nuk ka vendime, se ju referuat vendime me emra, por janë me vlerë... Më falni? Po, por janë referuar kategoritë, dhe cilat janë kategoritë? Kategoritë thuet, për shembull, që vendimi i referohet zonave kompensimit me shpronësimit me shkëmbim në zonat me planet e detyruara vendore. Një nga ato është dhe 5 maj. Dhe që ndodhë? Aty të ndërtohen një numër, në mos gabohem, diku ke 20 ca pallate. Dhe gjithë zona, si planit të detyruar, me logikën ndërtohen më mirë dhe më fort,
prek shtëpi të legalizuara dhe të palegalizuara. Tani ç'a ndodhte me të legalizuarat do merrnin 100% metra katror. Debati ka qenë për të palegalizuarat apo në proces legalizimi. Është vendosur nga qeveria që këta të marrin 100% të e ka të palegalizuar apo në proces legalizimi, do marrin 100% të metrave katror aty. Kan pas një shtëpi për 100 metrash, do marrin 100 metra katror. Dhe po ta vini re sot është hedhur shorti par, në mos gabojmë në Fushkruj, në Bubq. Është hedhur shorti par dhe të gjitha këto do ndajnë me short në mënyrë transparente. Pra, nuk është se e vendos kryetari bashkisë që filani do jetë kati par, filani do jetë kati pest. Jo. Nuk dhe, është me short publik transparent. Dhe ato vendimet që ju referove gjatë asaj periudhe, po ta shofësh, do të lutesh Abiles, janë të gjitha objekte dhe kryesisht objekte arsimore. Për shembull, një vendim është Kopësht, për shembull. Por prap duhet i kthem gjës se duhet ta ndajmë profesionalisht këtë gjën. Jemi duke folur për paratë alokuara dhe paratë të disbursuara. Paratë alokuara janë në proces gjatë vitit 2020, pra 2020. Dhe është ajo shifër që ju thash unë. Disbursimi vazhdon në janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor, gjatë gjithë vitit, brenda tavanit buxhetor, brenda programit në tavanin buxhetor. Pra, merret vendimi në bazë të vlerësimit, bëhet vendimi qeverisë për alokim, bëhen gati dokumentacionet nga njësitë vendore, vinë njësitë vendore tek qeveria dhe kërkojnë prap para për t'i disbursuar, se e kemi bërë procesin jashtëzakonisht shumë të transparent nëpërmjet hallkave, të gjitha me vendim të Këshillit të Ministrave. Të gjitha, që mos ketë asnjë vendim të një autoriteti, po të jetë Këshilli i Ministrave në finale që vendos, qoftë për shumat e alokuara, qoftë për shumat e disbursuara. Dhe më besoni që disbursimi vazhdon. Nuk është se eci në janar shkurt mars apo ka ecur në shtator tetor në dorë të vitit kaluar edhe ka ngecur. Vazhdon. E do vazhdoj edhe vitin tjetër, se praktikisht ka një sër dorësisht të Bashkisë Tiranës që janë në vlerësime si për akoma, pra për shkak të volumeve. Dhe si që thash, alokimi ka qenë 8.5 miliard dhe janë disbursuar 6.8 miliard. Nëse në vitin 2021 janë të alokuar 3.7 miliard dhe të disbursuar vetëm 2.5 miliard lek. Se di nëse u përgjigja, po besoj unë që i preka të gjitha çështjet që ju ngritët. Faleminderit. Faleminderit zoti ministër, faleminderit deputetët për pyetjet, debatin gjatë gjithë ditës sotme. Atëherë mbledhjen e deklaroj të mbyllur, ndërkohë që rishihemi nesër në orën 10. Ju uroj një natë të qetë dhe relaksueshme. Faleminderit.